Si për shembull, Vjera gjithë zihet nëse unë dal për kafe me burrin. Nëse unë nuk e laj një bardak ose son ka thënë me laj dritaret edhe unë s'muj me i ba, ajo e ban talavi me fjallë. Për shëndetje për të gjithë, e kam një histori në lidhje me Vjerën. Kisha pas shumë dëshirë me më dhanë këshilla të duhura, edhe me më tërgu se si mja dalë që mos më jetu bashkë me Vjerën. Jam nën me tre fëmi dhe jam shumë i lumtur me burrin. Dhe isha i lumtur, kam 19 vite martesë, kam edhe Vjerën, por diçka nuk na shkon mirë, shumë herë zihemi. Por diçka kam vrejtë se kur jam vetë me fëmijët dhe burrin, gjithçka është mirë. Gjithçka është bukur. Shumë herë jam mundu me i spjegu burrit se s'munde me vazhdu me jetu me nënën tënde, se shumë arsjetohet nga unë. Unë nuk mundem me vazhdu qështu. Si për shembull, Vjera gjithë zihet nëse unë dalë për kafe me burrin. Nëse unë nuk e laj një bardak ose son ka thënë me laj dritaret edhe unë s'muj me i ba, ajo e ban talavi me fjalë. Sa që vjen puna të zihemi me burrin. Por unë përsëri them se po ndodhin këto probleme. Më shkoj jeta shërtore në këtë shtëpi. Të njëta zënka çdo ditë. Burri më thotë ç'të bëj, e di, okej. Do të kaloj në kredë. Le të fol, por jam bë e padurushme. S'di si t'ja bëj, nëse unë largohem nga burri këtë se preferoj. Për shkak se vetë rrita pa prindër. Edhe s'po duhet dhe fëmija im me përjetu të njëtën gjë. E nëse burri e len nënën, ajo jetë vetë. Por shumë po më bën presion. Gjithë rrin t'u anku nga unë. A unë gjithë me punë shpis. Gjithë lajat t'u pastru, t'u gatun nga shpia dal veç rast nevoje për t'u relaksu. Asnjëherë se bëhet problem. S'po muj as mu anku nga kokdhimbja ose diçka tjetër, ose me urdhnu fëmijën tem për diçka se thot dëmbele gjithë. E kom përbi kokë për diçka se di si t'ja bëj. S'po muj me jetu me më kritiku me gjestet e veta, shumë herë them se pa tjetër me vendos, unë bashkë me nënën tënde s'muj me vazhdu. Buri përsëri me të njëtat përgjigje, hajtë se bëhet mirë. Që tash i them që sa vite s'u bo mirë, s'ka më bo ma mirë asnjëherë. Vjera gjithë përzihet të senet e mija, qka të blej edhe në dhomë s'muj me lanë një sen. Gjithë mi vjedhë, me shampona, tesha, treja, s'ka sen që se më bon pa i marë, po unë s'foli. Shumë veç i thamë burit pse po më bon kështu. Jam e vetë me nuse në këtë shtëpi, si t'ja bëj se di as vetë. S'muj me kuptu arsyen se pse po më fajson për çdo sen. Edhe me i thonë se kjo është e imja, thota duhet me të vetë. Qka du boj, ti plase dhe sen e merë. A unë i them ani mbaje, a në mbrendin time zdi qfar fjallësht them. Po gojën s'po e hapi s'len sen pa mba. E unë s'moj e bas gjithje asni problem që se a vjet po as buri s'ka qka bëna i. Për mu është e padurushme, s'po muj me duru as pak.